mirë, jemi përsëri së bashku. Pak më herët ka pasur një konferencë të kreut të grupit të rithemelimit Berisha, i cili është ndalur të flasë me gazetarët për humbjen e bashkisë së Kuksit. Kam Ardit Hoxhën nga selia e Partisë Demokratike. Ardit, të përshëndes. Çfarë arsye është dha Berisha për humbjen në zgjedhje? Në fakt, arsyet që zoti Berisha i përsëriti gjatë konferencës së sotme ishin pak a shumë të njëjta me ato që ka bërë një deklaratë pak ditë më parë, pra sipas tij nuk është një humbje opozitës, ajo diferencë mes kandidatit Albert Halilej të Partisë Socialiste dhe kandidatit të opozitës Emri Vata, një diferencë për rreth 5000 votash nuk është humbje, por është vijim i vjedhjeve elektorale që tashmë sipas zotit Berisha janë kthyer në sistem nga majoranca socialiste, pra është një referem pak a shumë i përsëritur për humbjen që koalicioni opozitar bashkë fitojnë PSOJ në 14 maj dhe gjithashtu në dy proceset e pjeshme në Rogozhin dhe në Kukës dhe në një farë mënyre mund të themi që nuk është se ka prodhuar asnjë gjë të re sa i takon këtij aspekti. I vetmi element të cilin doja ta vijam në dukje në këtë drejtim, Sidorela, ka të bëjë me një paralajmërim që Sani Berisha ka bërë në lidhje me protestat të mundshme që sipas tij është duke u punuar dhe duke u projektuar në një farë mënyre brenda zyrave të Selis Blu për një aksion të mundshëm opozitar, po pa dhënë data apo le të themi një kohë dhe moment konkret se kur do të nisin ato, si do të organizohen apo dhe si do të vijohet. Është në fakt edhe në një konferencë të mëparshme zoti Berisha e ka cekur idenë e protestave, por duke folur për një mënyrë ndryshe proteste, siç duket gjatë këtyre 2 apo 3 javëve të fundit, duke parë edhe le të themi gjithë aksionin opozitar që si në parlament, por ashtu edhe në aspekte të tjera duket deri diku jo aq potent dhe i zbehur në disa faza ti për shkak edhe të problematikave që brenda opozita kanë në dy vitet e fundit, zoti Berisha por edhe drejtues të tjerë të rithemelimit të Partisë Demokratike janë duke parë opsionet e të bërit opozit edhe për te parlamentit, pra opozit me protesta, por sot një protest ndryshe. Është përcaktuar dot në fakt se si do të jetë ky model. Ah, okay, nuk është përcaktuar. Në fakt kjo ishte një nga pyetjet që ne që ja kemi drejtuar zotit Berisha në fakt edhe në konferencën e mëparshme, nuk ka preferuar të jap detaje, pasi nëse do ndalemi të shohim të pakte që nga 2015-a dhe deri në 2023-in Partia Demokratike si e drejtuar nga Lulzim Pasha, por edhe me leadershipin e Seli Berishës ka provuar pothuajse të gjitha llojet e të modeleve të protestuarit, duke nisur që nga protesta ku një pjesë e protestuesve kanë qëndruar, pra duke ngritur çadrën në bulevardin e Tiranës, protesta të dhunshme, protesta të vazhdueshme, protesta të përjavshme, bojkot, zgjedhjesh, bojkot parlamenti, pra të gjitha pothuajse format e të protestuarit deri në këto momente janë provuar nga opozita e djathtë për gjatë 7 apo 8 viteve të fundit dhe mbetet për të parë nëse në këtë aspekt zoti Berisha do të sjellë një risi. Nëse do mlihesh, Sidorela, në fakt do doja të bëja edhe një paraqitje të shkurtër në pak minuta të pothuajse të gjitha temave që zoti Berisha i ka konsumuar gjatë ditës së sotme, sigurisht me Gonigal dhe akuzat e përsëritura të zotit Berisha ndaj zotit Rama ishin kryefjalë dhe nisja e këtij komunikimit të sotëm të zotit Berisha nuk ka lënë jashtë vëmendje sigurisht edhe çështjen dhe situatën në Kosovë, ku për post gjitha le të themi gjetjeve dhe akuzave që drejton ndaj autoriteteve serbe, veçanërisht presidentit Aleksandar Vučić, e cilëson përgjegjësit e kryeministrit Rama për shkak të qëndrimeve që këy fundit kanë mbajtur gjatë 3 apo 4 ditëve të fundit, inceneratorët sigurisht nuk mungon gjithmonë në daljet apo në komunikimet e zotit Berisha, ku dy janë personazhet më të akuzuar, zoti Veliaj dhe zoti Balla. Për këtë të fundit në fakt kishte akuza zoti Berisha edhe sa i takon situatës së rendit në vend, pavarësisht se gjatë këtyre javëve të fundit ka pasur disa aksione të suksesshme dhe të bushme nga policia e shtetit me arrestime të personazheve të kërkuar, por edhe të goditjeve të rriteve të trafikimit të drogës. Sërish për zotin Berisha, Taulant Balla vjen të mbetet në top listën e personave më të akuzuar nga majoranca socialiste.
gjithashtu nuk ka lënë jashtë vëmendjes, për hir të vërtetës ka qenë i pyetur nga kolegët gjatë konferencës sotme lidhur me përjashtimin që Lulzim Basha prezantoi apo publikoi ditën e djeshme të 11 deputetëve nga grupi parlamentar demokrat, duke cilësuar atë një vijim të lojës dhe të treguar si qartë i kapjes Lulzim Bashës nga majoranca socialiste, por duke theksuar se tashmë me bashkimin e opozitës dhe kur zoti Berisha flet për bashkimin e opozitës nën kupton bashkimin me grupin e zotit Bardhi, sipas tij nuk kanë më vlerë këto lojra apo manovra që Lulzim Basha kryen si sa i takon aspektit të të bërit opozit në parlament, por edhe në tërsi pra gjithë organizimit dhe përgatitjes së opozitës edhe në teren jashtë parlamentit. Faleminderit Ardit për gjithë përmbledhjen se çfarë tha Berisha sot. Mirë, ishe me kolegun Ardit Hoxha, live nga Selia e Partisë Demokratike, aty ku ai na bëri me dije edhe të gjitha komentet që kreu i grupit të rithemelimit Sali Berisha ka bërë sot në një konferencë së bashku me gazetarët.